Numri i adoleshentëve të arrestuar për terrorizëm në Evropë është rritur. Grupi terrorist Shteti Islamik po rekruton me sukses të rinë evropian për sulmet e tij. Sipas Deutsche Welle, rasti terrorist në Muni, ku konsullata e përgjithshme e Izraelit u sulmua nga një ri 18 vjeçar, indikuar nga propaganda xhihadiste. Sipas policisë gjermane, i riu u radikalizua gjatë muajve të fundit përmes internetit. Deutsche Welle thotë se numri i terroristëve të rinë është rritur përgjatë marsit 2023 dhe marsit 2024. 470 padi janë ngritur në mbar botën për grupin ekstremist Shteti Islamik, ku të paktën 30 raste ishin të përfshirë adoleshentë ose të mitur. Isi u mposhtë ushtarakisht në vitin 2017, por grupi ekziston ende në vendet afrikane dhe Afganistan. Po si u rekrutuan të rinjtë, që prej anarit IS u ka bërë thirrje ndjekësve të tij që të kryejnë sulme individuale në Evropë, duke synuar evente të mëdha, si lojrat olimpike, koncerte dhe ndeshje futbolli. Sipas analistëve, tashmë grupi IS ka ndryshuar propagandë dhe taktik duke rekrutuar përmes rrjetit TikTok të rinj përmes videove. Mesazhi bazë i ISIS ka qenë gjithmonë i njëjtë: bota persekuton muslimanët, por nëse të rinj do t'i bashkoheshin IS, ata do të ishin më të fortë së bashku. Në propagandë luajnë role dhe faktorët politik. Sipas ekspertëve, grupi IS përdor konfliktin mes Izraelit dhe Hamasit në rripin e Gazës si provë se pjesa tjetër e botës i urren muslimanët.